2 persona kanë mbetur të lënduar si pasojë e një aksidenti trafiku që ka ndodhur në magjistralën Gjakov Ponoshec në fshatin Meje. Sipas specialistit të emergjencës Ilir Hasanaj, të lënduarit janë jashtë rrezikut për jetën dhe po trajtohen nga ekipet mjekësore. Kanë ndodhur 2 aksidentu, janë të bëjë gjitha ekzamenimet dhe trajtimet e nevojshme, gjendja e pacientëve për momentin është stabile. Mas se të bëhen ekzamenimet e shohin fakt trajtimoni kanë më marrë. Ndërkaq, policia e Kosovës ka bërë të ditur se aksidenti ka ndodhur sot me 3 shkurt 2026, rreth orës 13:35 minuta. Sipas njoftimit zyrtar, në aksident janë përfshirë 2 vetura, ndërsa si pasojë janë lënduar 2 persona të cilët kanë pranuar trajtim mjekësor. Njësia rajonale e trafikut rrugor ka dalë në vendin e ngjarjes dhe po merret me trajtimin e rastit, ndërsa hetimet po vazhdojnë për zbardhjen e plotë të rrethanave të aksidentit, thuhet në raportin e policisë.